Veç ty të kujtoj. Edhe pse s'dua që ta pranoj, sa herë që ty të shoh, çdo gjë ndryshon. Ty të dua pran, si s'po e kupton. Veç ty të dua, sonte dhe çdo natë. Eja me mua, mos të presë më gjatë. Do ta fali çdo gjë, sonte vetëm ty. Oh, veç ti ta kuptosh se për mua je veç ti. Në çdo moment veç ty të kujtoj, edhe pse s'dua që ta pranoj, sa herë që ty të shoh, çdo gjë ndryshon. Ty të dua pran, si s'po e kupton. Veç ty të dua, sonte dhe çdo natë. Eja me mua, mos të presë më gjatë. Do ta fali çdo gjë, sonte vetëm ty. Oh, veç ti ta kuptosh se për mua je veç ti. DJ, spin that record. Veç ty të dua, sonte dhe çdo natë. Eja me mua, mos të presë më gjatë. Do ta fali çdo gjë, sonte vetëm ty. Oh, veç ti ta kuptosh se për mua je veç ti. Faleminderit, faleminderit shumë, zonja dhe zotri, mysafir të nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dhe t'juajin në Odeon. Mirë mbrëma Naim, mirë mbrëma Teuta dhe mirë mbrëma Viki. Mirë mbrëma Mihrije. O, zotri Naim, ç'kemi? Hiç, mirë mbrëma, mirë mbrëma të gjithëve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma Shqiptar, ku do që të jeni, e nga do që të jeni. E, ja ku jemi bashkë. Jemi edhe këtë vikend bashkë, si gjithherë. Spektatori, telespektatori, një armatë të tërë që përkujdesen që kjo mbrëmje juaja të shkoj sa më mirë. Një mbrëmje argëtimi ku ka shumë çka, ka dhe biseda të veçanta, ka humor, ka këngë, e plot e përplot gjëra të bukura që një mbrëmje tuajën, një vikend tuajën ta bëjnë sa më të bukur. Jemi këtu absolutisht në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur në Odeon, në Radio Televizionin 21. Po, Naim, ditët po vinë, orët po kalojnë, që ky 48 orë që na ka bo pak si traumatik. Po tani nuk e dim, gjërat besoj që do të shkojnë mirë. Po shpresojmë, si do qoftë. Sonte kemi pregadit po, një... Jeta vetë është e bukur. Din me komplikue njerëzit si puna këtyre deputetëve po. tanë dhe kështu, po megjithatë këtë glamur, këtë bukuri që është dorë vendore, që është rezultati asaj që e bën mendja e njeriut, pa ajo mendja pozitive, nuk mund ta ndryshojë asgjë. E bukura është që çdo ditë më shumë po kuptojmë se këta njerëz janë pak të interesuar që jeta jonë të progredojë në drejtim të duhur, më shumë ju interesojnë gjërat e tyre, interesat e tyre, interesat partiake, interesat vetanake, në mënyrë që të bëhen autor dhe kreator të monopolit, a, monopolizimit të jetës sonë. Po këtë sigurisht nuk do ta lëm shumë shumë gjatë, megjithatë, mos t'ju kërcënohemi se të mujna nesër mos me bo edhe na bashkë kurgjo, si këta, e pastaj i thojnë, po ju keni thënë, e pastaj më thojnë, lera atë fjalën tane, nuk është të thënë për të thënë dhe për të bërë të tërë, se se sa po japin asgjë, e besoj që një ditë gjërat megjithatë do të drejtohen në drejtimin e duhur. Megjithatë, nga ky shesh i fjalës së mirë, ku do duhej gjithmonë të flasin ata që duan, ata që dinë mbi të gjitha, ata që janë uh, rezultat i një jete të gjatë shkencore, të diturisë, uh, vërtet të bëj një apel për shtresat intelektuale të këtij veni. Është momenti më në fund që ju të aktivizoheni. Është momenti që të flasë universiteti, është momenti që të flasë dija, është momenti që të flasë shkenca, në emër të këtij vendi, sepse s'ka ma asnjë rrezik që të gjendeni në ballë të jetës, të aksionit, të progresit, të jetës së këtij veni. A fola një sena, a fola një sena. Dhe shpresë që ato po ja dhënë pikën a emë. Si do qoftë, do t'i falenderojmë përzemërsisht ata që po e mundësojnë realizimin e emisionit show programit tonë Sponsorët tanë, me shumë duartrokitje! Naim dhe jo, unë me falenderu edhe një herë me Giza Gjyqirin, e cila është përkujdes për veshjen time sonte, edhe mund ta gjeni në rrugën Muharrem Peza, te rruga B, e gjeni edhe në Instagram meliza.zeqiri dhe në numrin e telefonit 044 123 940. Faleminderit shumë Meliza Zeqiri. Sigurisht e falenderojmë edhe atë që përkujdeset për dukjen tonë. Po. Agorita Hair, Agorita Sogojeva, Fushë Kosovë. Nuk e di që ka bo, a kanë rru lokalin, a kanë folë taman në kështu, Po, a duhet me shku me... me kalimin e kohës edhe japim informacionin se ku e gjeni Agonita Hair. Edhe kjo Melisa ke, apo? Melisa, po. Melisa nëse mundesh një rreth edhe ma të gjonë, kështu në mujsh me më largu. Me majt distancë. Tamam, edhe me... E, do të kemi shumë ka të bukur sonte të mos e zgjasim, pa humbur kohë. Do të vinë në vazhdim ato që na sjellin satiren, humorin, alegorinë, po mbi të gjitha na sjellin gazin në shpirtrat e në mendjet tona, e në shtëpitë tona. Dada Hyr dhe Kulja! Ja, mirë mbrëmë, Mirë mbrëmë, shumë e mirë, faleminderit. Mashallah, mashallah, plot dashuri, po dukesh si princezë. Vallaj që të zemra përdori ti Vikis sa ma shumë kule se diçka dhe po na voglohen. Po bre, jo po mundona, po durt e vëcra s'me bojnë të madhe. E. Vëcër pe bojnë. O, Po, ku, qysh ku, jeni, ku, ku, mirë? qa Mirë, kena faleminderit, ju qysh jeni? Allahem, kena ardhë me ju kallzu diçka 18 plus. Që... A 18 plus, A duhet me mo. qita aty 18 plus, a? Mo, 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 dada hyrë, mo. Ke fillu mu shpërlo prej goje krejt. Jo, unë jo. Jo, po ti e di që unë nuk muj pa ardhë këtu mu shpraz e me hjek të keqtit e me marrë të mirtit. S'kom qare. Jo, shprazu, qite, shoje, ta na bëni. Dëllëm me këta me pi kafe. Edhe tu dosht me hinë lokal, kur ato trikë i shiket për mas që të fët, shyqyr tha që ju gjetëm, tha me pi kafe me juve, tha edhe me na tregu, tha për do probleme, tha qysh me ja bo. Hajt thash masi na nxënët, hajde pulëm po pim kafe. Ato janë më zë ma keq, ato janë Dubai ka mo, Dubai. Po, qasi janë, më zvet. Kuku. Po thot, e kuqja. Ha. Po thot. Se pa emna, Po, po, pa emna. Ja se ta man puna dhe emna me kallzu. Ha. A e kuqja. Po thot, po don buri, mu do pej meje. Se po thot, s'je mirë n'shtrat. Po rren, unë i kom 25, dëshmitar që se qashtu. O i kashëme, mashkulli e cili merr grun shumë ma të re, edhe katunori që e mjell qershin te gardhi e kanë të njëjtin problem. Qashtu? Po, kjo e kafta, krenaria. Ja pa. Po kallzon çka i ka thonë burri. Burri, oj gru, u shtrajtu rryma, po lahmi bashkë pra të kursejna. Po? Kjo, krenaria. Unë e kom kursy, valla jam la te kojshia. A pas në të të dhjetë? Kjo e zeza. Po. Pa martu. Shi. Po, e kish gjetë njonin një budall që si, ai budalla u dashuru e tu e lutë, hajde të martohemi, kjo tu i thonë, jo se e kam Hasanin, jo se e kam Hasanin, jo se e kam Hasanin, dikur atij i vjen që tu thot, Allah i le thot, a po më kallzon drejtën, Çka ka Hasani që s'kam une? Po de. Pa pikë ftyre, pa pikë more, pa pikë marifeti, i thot. A po don, qysh po don me të kallzu? A po don me të kallzu me centimetra a me euro? O, që të marja zotit. Oj, kyrë, sumet sot kërkujna mi besue. Ju. Çuna s'vetit s'i besoj. Ja. Shpesh çuna natën e këqyri vetën a jam tu flejt. Qyre, gruja e mirë, e vlefshme, burrnore, kurrë s'e tradhton burrin e vet. Jo. Kurrë. Po, Ama, shpesh i bjen pishmonit që s'e ka bo. Po, a i nishe të dy, a i nishe. E kuqja, Po. i thot kaftës. Ha. A po don me ble një krevet të mirë dhe të lirë? Po. Kjo pse? Tha se e kom tradhtu burrin të s'po muj me këqyrë. Eh, e dashur, me nisën e mi shit mobilet qështu si të veç lusterim kish met. Martesë e keqe, bre. Ma, a di qysh e martesa e keqe? Martesa e keqe është një sikur pullë, a din këmishën kur, kur e përthekon gabimisht. Po. Tek ka fundi e sheh që gabimin e ki bo në fillim te pulla e parë. O, i hyrë, po i kanë burrat viqa. Viqa, dhe burrat e tyne janë si lompa Aladinit. Po. Nëse i fërkon në vendin e duhur, krejt dëshirat i plotësojnë. Ja, unë mo nuk mujsha mi duru kësi pisihone e kësi farsene, i thash, po fryn fryma, ma, thash, nuk po muj me nejtë të çu, thash, kule shkujmë. Edhe jena çu, edhe tu shku, një me fryke fort, Jo, po. edhe një me ja nisa mu tut. Pse more? O të qa, mos po m'i kthen fryma krejt ata që i kom çu në sobe. Oj, hyrë. O, kur jom kone e re, e vacër. Po? O, qysh xhelozojsha në Shrekin, që e ka pas shok një magar që folke. Po, me ta shton ti, more! Dosti jem, Henry Ford, a di qa thot? Miku im më i mirë është ai i cili di të nxjerrë më të mirën nga unë. Ejvallah!